Studimi e konfirmon, frika më e madhe që kishim për kafen është realitet. Kafeja është shoqëruesi i domosdoshëm derisa të arrim në zyrë ose kur duam të pushojmë. Jemi të varur nga kafeja dhe nuk hezitojmë ta fshehim. Por a është e vërtet kjo? A jemi vërtet të varur? Një sondazh i fundit konfirmon pretendimin ton. Muajin e kaluar një kompani e kërkimit të tregut e quajtur OnePoll anketoi 250 punonjës zyre dhe u bë qartë se kafeja është karburanti që shumë prej nesh i drejtohemi për energjinë e mëngjesit dhe të mesditës. 66% e të anketuarve thanë se kafeja e nxehtë është pija e tyre para ditës dhe 47% thanë se zgjedhin një kafe të ftohtë kur shkojnë në zyrë. 59% janë përgjigjur se kafeja është prioriteti tyre i parë kur shkojnë për shëtitje dhe 55% ka nevojë për shoqërinë e kafes kur kontrollojnë emailin e tyre. 24% zbuluan se ka nevojë për kafe më shumë të hënën, gjë që nuk na habit, ndërsa shumica dërmuese, 77%, thanë se ka nevojë për 2 ose më shumë filxhan kafe për të ndjerë produktiv. Më shumë se 8/10 punonjës thanë se duke pasur pije falas si përfitim në vendin e tyre të punës, do t'i bënte ata të ndiheshin vlerësuar dhe ofrimi i pijeve falas ishte përfitimi më i kërkuar për të inkurajuar punonjësit në një tavolinë, ka thënë Kamil Varendlje, shefi i marketingut në Lavanza Group. Investimin një sër pijesh në vend, jo vetëm që mund t'ju kursej punonjësve kohë dhe para, por gjithashtu ndihmon në kthimin e tyre në zyrë. Nuk ka dyshim se është e mrekullueshme të kesh kafe dhe pije falas në zyrë, veçanërisht kur mund të kursesh kohë dhe para nga konsumatorët e kafes. Të anketuarit në sondazh thanë se shpenzojnë mesatarisht 6.27 dollar për secilën kafe të tyre, e cila arrin në afro 300 dollar në vit. Mesatarisht kafeja zgjat gjithashtu nga 16 deri në 17 minuta që shton rreth 2 ditë kohë pritje tek baristët. Ndoshta nuk jemi të varur nga kafeja në fund të fundit, por duhet hapur një diskutim për privilegjet që duhet të kemi për kafen dhe në vendin e punës.